Gjendë, jemi të 98, 99. Këta dy janë të hujt se na henën dje, na djegën shpinë, e këta po vujnë shumë. Mirë se vini në vlogën e radhës. Ika një herë. U qysh janë njësa vlogët në sabata shubonada. Jëmë të bo një video me Arizonin për kanal tina. Po nejse, ajo sështë më rëndësi është se jenë ato e dosh një aboni prank valit, valionit, do me thonë. Valionit kena me abo prank, kështë i kena qitë diçka në Coca-Cola. Që do me thonë Coca-Cola. A më për mesa. A më në realitet nuk ka kur zjo. Po tashti, na, me pështu prenka që vëdojna me i bo, është puna se, si të vjenaj, i thojna pije, edhe i thojna ton kohë, në din kështu pije, edhe që, ku jenë dëstër pije, kështu a i menon që e kena përzime në i sanë, edhe vishë po këshyrim, a pepe në sve finë bashkë vëna interesan, edhe që ka që s'kam që... Orë sistemi video stem, që kalla se keni po besoj, se s'ku dëzër me flejtë, kur kush, edhe tashti na e kena për përmen, a bon me qine i sen pije për gjokë. O, po, më të ditja ki përmen, ati e ndekë, po, po. Tashti ajtë të përmen që i kena qitë të qka. Po. Okej, kur të jenë për dere... Kërë e kërë i shikë? A dështë me ma po prank? A ju dështë taj pak? Yeah! Pipi pak hua ku? Qështë kjo është e jote? Së po duk me pije. Pi o bur! Po s'du! Dhe go bresha dhe... A që... Valet se anës kena qitë në të? Po ashtu kështu të zarë, musë ma kumë, ha? Bëzu. Kështu që... Ma! Jo, s'ka asë. Pe ma pikullat e përës, pa një pari. Pije ti? Pse? Pije pak? Po dhes, pije. Pse? Pak? Pije. Qëtë së të hëjati aty, ama që anë e këta aty aty. Ama në që gini që i të në burë. Ja, se që jam esti. S'pa du me pi. Hesë që të mani, që a gini që i të ju, gini pëshura. A i këtë me pi qëta? Jo. Nice, okay. Kjo e teo? Pije dhe te? O, për të shesha ta, se zysh pa dollë, hiz, po gjithë pa kanale, e këmë të tira partë moshën e me asi. Në ma najsh... Pije burë njeri dy herë peo? Pije dhe pak... Ty beja futi kështu e kthej, ki. Që shta dë, dhe i stak pak pare me nënë që më në kom hup, pa jo. Së në të pare, dhe jo pak që s'kom që në nënë. Së të pare të s'ka që dojnë? Së në ka dojnë, do që kom e po, ne se së në ka dojnë. What the fuck baby, hit me one more time. Pije! Se pi. Pije ta pi bullar, bërë. A u bo bollar e zanë? Qka? Boll. Për nima? Po, vëllë. Ashtu kështë të... Po i dhash! Po të... Prensa, hajte. Oke. E hongre prankin. Ska ti qka fort interesant, po... E hongre, kryesoria. E, që kjo pranka? E, që e këta? Kryesoria, e hongre. Që kjo prankin ma e fort, do me thonë me ljujt. Me ndjenja, me mendje, me... Pa, pranku, pa... Ani, a i pije! A i ka që s'di në fort, a loje! Kështu e ke njësit, ku me ditë kërë njësit prej që një hardu të mprit mu. Me gëzim që të trasë. Qa, përshë se sëllë dhe pështil... Si ka e përnë, si ka e përnë. Për jena e prank matë fort, së të shkjo s'ka pos. O, shumë prank i fort që... Do me thonë të i të regu, dhe apet që apet nuk e bërnë. Ha! Pije! Pije ti. E piva ishi në piva! Pije, opet. P
Dhe! O s'du. A për qësë jetë të cangë? Thu! O s'du! Dhe, thu prank pa lidhje! Mi pi prank, mos mi pi prank, qysh lo? Kush ka të t'yqe? A thamë në e pi e së është prank? No, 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 nuk e pi të unë. E pëse se pëm? Pëse vet. Ashtu është të se të markoj. Ani dhe? Ka erda rrugës e unë nga i qëpullohet me s'ja pishë. Ani do qërë shpinja i stia i Golden Eagle, po pa u sos gota ta dhe. Ja, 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 e dherdi më këta. O, me pi! O, s'du. Pi e ti për më stani. Pa e pi, va, one! Pi e krej. Ajde. Derdhe. Qa ke baba, ha? Baba o kon. Yo, njerëz! Yo! Yo, peeps! Qa po bani? Ha! Stash më kujtu qa mi ka nëzë. Unë jam shumë rahat që të si jom qu halop, më duke që s'di sa. Ok, pa djava, kur ki me hu, pa djava. Ka herësin kërë që ka që rahat. Unë kom energjit prezervume edhe për 3 dit në shta. Ale, ka me kohën do me thonë shumë interesant se kom vendos me ndajt qu. Ej, ajo kalzova që e na të bo? Ja na të e bo një vetë do kush porin qut ma shumë. Na tret. Nëse që e kalzu. Unë e valore kena me shku qash në pun, dëmë lajt, në qash u shura lajt. Na shkujna në pun, na kena me punu na në plen 100%, apo vëptëm. Kë qa ka me bo në shpi pas rahatohet, do me thonë e mërë për totin ma t'kejnë, ha shtrena. Se që normal. O, ka me hup 100% e më sigur që sante. Ndërprejmë vlogin për një update të shpejt. Oshtë ora 4, ime në gjesit. Jam në balkon qëto. Edhe vishte është ta me të rëgu që nuk këm flajt halo, Arizona. Daj, nuk këm flajt halo. Po është e du mdajt, ha? Cëm. Ha? Opo! Opo, e kena njësë në dhejtë, sët. Po. Në mdhejt një apanjës të ashtë gashmë në dhejtë, ha? Ja, ja. Qysh mëre, o, qëfa logike ki mërti. Sa sahat jënë 12 sahat. Një majt jënë 12 sahat. Ani, që është 10? Pse 12, apo është 10? Ani në gjehi. Tja se din matematikën, ha? A më bjen në shtu? O, jo, si bjen. O, doj, 11. Arizon. O, të më tonë 11. Këshëri. Për këmë po storin në dash? Këshëri për fillimit. Ej, a hongë shë matematikë, man. A po thu një mdhejt, një mdhejt? Qa se në gjë një mdhejt, që në thonë një mdhejt, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 17, 18, 19, 20. 20 është ora 8. 21, 22, 12. A po me ditë, një mdhejt, pi një mdhejt, vete një mdhejt, ca o është unë? Me ta bo se kër e Logan Paul që a me e sajtë, sa bojnë dhejt e rrejt, të bojnë ke nervozaj, shtot e shtot. A po më di lot, një mdhejt edhe një mdhejt, pi një mdhejt edhe një mdhejt, a një mdhejt. Mësa me nxhe, Arizon. Nuk do shme nxhe një mdhejt që njës. O nxhe, 12, 13, 14, 15. Mësa me nxhe, o njeri. Fucking hell. 3, 4. 5. A, mjë t'i kej. 6. Që gjatë është? Gjëna. Gjej. 8, 9, 10, 11, 11. 11, më të hama. Qa ne, apro, japim kurse të matematikës elementare. Arizon të ekipa pare. Dhe përshëndetje për bukuroshen matë bukur në botë youtubere. Kanita Ramgjiko. Në shpak të fokusaj. Më gjës, në orë me pi kafën të tibi edhe rizonit që tja. Qa tja? A më gjëni? Ok, une tash pëj vlogën për nesër, për juve, kështë që të vlogën kryva, qëtash?
që del sot. Tash që anisë me gjeru del nesër. Ej, mas shtop, mas shtojna. Okej, okay, e murt vesh besoj. Faleminderit shumë që më shërët. Urom një fat. Edhe shihemi me video tjetër. Love y'all, everyone, peace!